Gaspër Qurqia Band me Blue Moon, por në këtë moment do të flasim me Ariane Rizajn, sepse kemi arritur një qëllim të përbashkët në një farë mënyrë, se dhe unë jam mundu, kaq jam munduar. Çfarë do ndodh? Atëherë, në datë 16, në orën 21:00 tek Moskova ndodh Klab Moskova, ne kemi zgjedhur ndryshe nga herët e tjera. Shfrytëzojmë arenën e atij klubi të famshëm për arsyeën e vetme për të zgjedhur sportistët më të mirë që janë ndeshur midis 4 kampionateve që kemi bërë deri tani. Pra aty ne do nxjerrim fituesit e vërtet për kompeticionet ndërkombëtare, europiane dhe botërore. Pra do kemi një kampionat që do të fillojë të njëjtën në Albanian Gladiator Championship. Pra Albanian Gladiator Championship, pra kampionati i gladiatorëve shqiptar, kështu mund ta përkthejmë. Dhe bëhet fjalë për si quhet sporti? Mixed martial arts ose ndeshjet e lira, artet marciale mikse. Domethënë tashmë jeni në mënyrë zyrtare me kampionat apo? Po, në mënyrë zyrtare jemi afirmuar në të gjitha eventet, po themi dhe deri diku presim që të kemi mbështetje edhe nga institucionet ndryshme, por edhe nga subjekte dhe lidhjet miqësore që kemi na kanë bërë të mundur që ne të arrijmë deri këtu. Sa sportistë janë gjithsej? Janë 18 sportistë, janë vetëm 2 vajza, se aq kanë dalë më të mirat e mundshme për këtë event, dhe të tjerët janë djem nga të gjitha eventet për 3 vjet, 4 vjet që kemi punuar shumë fort, se është një sport i ri, ka qenë shumë rrugë e vështirë për të arritur deri këtu. Ne zgjedhim 9 më të mirë, 8 djem dhe 1 vajzë. Unë i uroj suksese të gjithëve, por sigurisht do fitojmë i miri. Atëherë, bëm këtë bisedë në këmbë, sepse kemi lënë që tëndën e ardhshme, Ariani të vi këtu me kampionët, bëjmë ekzibicione, gjëra ku e diun se çfarë do ndodh deri tonë e ardhshme. Megjithatë, donim ta bënim këtë njoftim sepse e konsideruam të rëndësishëm. Prandaj, Gjeni na transmeton spotin dhe ne pastaj rikthehemi në normalitetin e emisionit. This is only the beginning. Është emision interesant, nga ndeshjet e arteve marciale, kthehemi prapë te Çehovi. Ora, pse jeni kaq lidhur me Çehovin? Domethënë duket sikur Jo, është hera e parë që vihet Çehov. Jo, është hera e parë, po edhe Vanja, Sonja dhe Masha nuk marrin nga Çehovi. Megjithëse për mua është teatër çehovian, po sigurisht, është e vërtet. Ka pasur një lloj konfuzionin në këto 2 herë të fundit, me këto 2 premierat e mia të fundit, por unë them që erdhi shumë bukur që mbas Vanjës, Sonjës dhe Mashës ishte një Çehov. Sigurisht, duke qenë që unë kam shumë kohë, tashmë gati u bëra 12 vite që punoj në teatrin Aleksandër Mojsiu dhe jam përpjekur që në repertor të sjell vërtet dramaturg të mëdhenj, por dramaturg të teatrit të mirë, po që kryesisht janë dhe për herë të parë. Dhe Çehovi mendoi që ishte një gjë shumë e bukur, erdhi natyrshëm, mbas Christopher Durang, që është autori i Vanjës, Sonjës, Mashës e të tjerë, që është i gjithë i mbështetur në Po. E kishit djem? Po. Vërtet ishte ajo puna që kanë ikë 2 herë dritat? Po, ikën 2 herë dritat dhe ishte edhe një gjë tjetër përveç dritave, që ne na erdhi një lakuriç natë në skenë. Ju erdhi lakuriçi natës. Dhe që e mban mend që Kassandra thotë runi nga lakuriçet e natës, dhe me që ishte ndoshta shfaqja e fundit për këtë sezon, erdhi lakuriçi për të na thënë mirupafshim. Lakuriçi natës në skenë. Po, në skenë edhe në sallë. Bukur është se thuhet që gjatë kohës që kanë ikë dritat, aktorët kanë bërë batuta, po ne i kemi paguar dritat. Po, është vërtet. Ndodhi në momente në fakt, është koincidencë shumë interesante. Dhe unë kur kam qenë në sallë me pa kanë ikur dritat. Dhe unë që nuk kam qenë atë natë dhe mora vesh. Sa një në Durrës afër detit, afër mretit, apo jo? Por kam mësuar dhe afër publikut, salla plot, ka thënë. Plot. Bëhet nami? Bëhet, dëgjoj, publiku i Durrësit është shumë ardashës. Në qoftë se ti jep një shfaqje të bukur, nuk të lën tikësh nga skena. Jo, padyshim. Kështu që vërtet ne ndjehemi të privilegjuar me atë publik. Natyrisht është përgjegjësia jonë, pastaj t'i ofrojmë. Ja, po të kemi shfaqje të mira, sepse s'mushet salla kot për kaloj herën nga teatri. Jo, nuk të vinë kot, po edhe po s'jete shfaqjet shumë të mira nuk të vinë. Duan vërtet një shfaqje me nivel. Tani kam dëgjuar që kur bojnë ndeshja Shqipëri-Armeni, ju keni dhënë shfaqje.
Dhe ka qenë salla plot. Dhe ka qenë salla plot. Kjo se besoj. Dhe ti nuk e beson, unë do të them edhe një fakt, po flas para. Ne kur kemi dal nga shfaqja, në atë moment kishte mbaruar ndeshja dhe kishte fituar Shqipëria. Mirë, po përpara pallatit po rindërtohet sheshi dhe kishte shpërthyer i madh dhe i vogël me flamur dhe vetëm ulorinin tek xhamia para bashkisë dhe ne thoshim janë të gjithë këto që ishin në sallë kanë shku atje nuk kishte vend. Ju keni thënë sa mirë pas kemi luajtur sot. Ne ishim kreve. Ishte plot, ishte vërtet dhe ishte kënaqësi që në atë ditë që të gjithë mbyllen për të parë ndeshjen, salla ishte plot. Po mirë, se kjo është e bukura, që ka edhe një publik që nuk sheh vetëm ndeshjes, edhe teatrin. Vetëm dëgjova nga Adelina, kishte dalë në një emision televiziv dhe tha, s'ka mundësi. Jo, është vërtet. Duhet thënë që 10% ishin meshkuj, 90% ishin femra, që t'jemi se duhem t'jemi korrekt. Por gjithsesi kishte, meshkuj do me thënë relativisht kishte, dhe kishte një gjë shumë e bukur. Jo, ma ka dhe meshkuj që janë të marrosur mas shahut dhe jo mas futbollit. Kështu që them, mendoj që ka vend për të gjithë, dhe për sportin dhe për teatrin. Tani, të dyja shfaqjet do jenë paralelisht, ju keni një plan për sezon e verës, si është kjo punë, do vinë shfaqjet në Tiranës, do vinë... Shpresojmë që po, është vërtet, jo, shfaqjet Vanja, Sonja dhe Masha mbyll në brëm, dhe tani do t'jetë Çehovi, do të vazhdoj në teatrin Aleksandër Mojsiu gjatë gjithë muajit, fundjavave të muajit prill. Më pas ne shpresojmë që do të lëvizim, pse jo, është një pjesë të cilën unë e kam konceptuar që në fillim, dhe këtu doja të ndalesha pak, edhe me shumë lëvizje koreografike, dhe për këtë kam pasur që më kanë ndihmuar mjaft Elton Cefën, të cilin unë e përshëndes. Ne kemi punuar gjatë kësaj kohe paralelisht, jo vetëm me tekstin, por dhe me etudë koreografik, duke pasur kalimin nga një ran të tjetra, aktorët të gjithë dallëzojnë, të tërë. Në dasën çfarë zbëhet? Kërcejnë, këndohet, ziren, shohin interesat, puqen, është... Janë pak nga gjitha dhe unë mendoj që do jetë një gjë shumë e bukur dhe ne kemi dëshirë që të jep edhe në ambiente të hapura dhe do të ishte gjë shumë e bukur sikur të fillonim me amfiteatrin. Por sigurisht në këtu jemi, do mbajmë kontakt për të reja. Tani me qef do fisja për atë punë e Izmirit, por nuk e lëm vend pa e thënë. Keni qenë shumë mirë, do dolet bukure, tjera. Ma tha dhe vinë Çuli këtu javë si shkoj. Prandaj, keni qenë mirë në Izmir. Më dërgoj një foto të Izmirit. Po, ishte shumë bukur pamje nga teatri. Duk sikur ishte Curila do. Për fat keq, ne kemi pozicion shumë të mirë teatrin, por nuk e kemi afër detit. Megjithatë është shumë afër. Para se të largoheni, dua të tregoj, ne kemi bërë një lloj simboli të teatrit Durrësit. Sa bukur. Ky është simboli. Ky është teatri Durrësit, domethënë, kështu po ju shohim, me shfaqje, me gjëra, me... Faleminderit. Okej, takohemi nesër mëngjes me bashkimin, jo? Atëherë, ditën e premte, në orën 19 në teatrin e Durrësit, martesa, një loj e Çehovit, por nga Driada Dervishi me aktorët më të mirë Durrësit, unë për vete do jem. Ju që do bëni, me siguri do shkoni. Patjetër që do vinë. Shumë faleminderit. Mirarsh, jeni të ftuar gjithë si staf. Faleminderit. Nëse do të flasim për librat modern, duhet thënë që shumica për tyre trajton ngjarje apo histori shumë të shoqërosura ku ekziston një personazh kryesor pozitiv që pasi kalon disa peripeci të caktuara jeton përgjithmonë i lumtur dhe i gëzuar. Por për serinë e librave që do të flasim tani, kjo gjë nuk është as pak e vërtet. Ftoj në studio Anxhela Cikopano. Goxha i rëndër si libër. Provonova se më rëndon të libri. Provonove, po mu fut regjizorin tilt, filloj të ulirinte, ti e di se si janë këta regjizor. Ke punuar me Xhenin kur kemi qenë te klanin, e? Jo. Nuk e arritur. Atëherë, çfarë ka bërë Anxhela? Anxhela ka shqipruar Gjueti Fronesh, kështu e ka qyt, që ne njohim ndryshe me Game of Thrones, domethënë që është edhe e lidhur me filmin është shumë i famshëm, ka zënisht famca në Shqipëri. Sa po ka filluar sezoni 5. Ky është libri i parë? Ky është libri i parë. Pas ke punë, Po, i kam hapur goxha punë vetë. Dhe do i përktheni gjitha me gjithmonë?
Shpresoj që po? Unë shpresoj që po? Anxhela, të marrë pak pyetje, se unë shkruaj edhe pyetje, domethënë jam akoma gazetari i stilit vjetër. Tani, nuk do ishte më mirë ta shihnin film? Se kur e shef kaq të trash. Keli, kur më erdhi mua libri, unë isha e virgjër, nuk isha parë as filmin, as librin, as dija që Game of Thrones ishte shumë i famshëm. Ka 2 fëmijë, ose u tramë. Megjithatë nuk dija asgjë se çfarë ishte. I bëra pak kërkime, pyeta pak lart e poshtë etj. Dhe vendosa që do të zbatoja një metodë që e kam zbatuar me disa libra të cilat kanë të fshehta për të zbuluar. E kam zbuluar librin Rrugës, ndërkohë që e përktheja. Dhe pastaj serialin e kam parë disa prej serive, mbasi e mbarova. Pasi e përfundova librin, u zgënjeva si të gjithë ata që duan librin më shumë se sa. Seriali është shumë i mirë, po në raport me librin. Po ka frikun se në këtë rast filmi e konkuron denjësisht leximin? Jo. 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 Se vjen dyshim që këtë përgjithë mirë. Po dorë në zjarr që jo. Jo, dje ka një sezoni i ri, i fundit, i Game of Thrones, në Amerikë. Ka nisur dje, ndërsa sot gjithë piratët e Shqipërisë kanë shpërndarë me sukses të më. Sa po më vuri një linjë shoku im që tha gjysma e serialit ka dalë, ndërkohë që unë kam parë të gjithin. Po. Kështu që është për natë. Jo, kam një djalë unë në shtëpi që merret me këtë punë të them, domethënë. Këtu e kam gjithë hadhin, mos konkurohet. Kështu që e kanë zbuluar. Jo, nuk konkurohet biles vetë George Martin u hodh tani në fund dhe tha me gjithë se të gjithë kanë atë merakun se mos dekonspirohet libri përpara se t'i vikohet. Dhe tha, e di si është puna në fundit le të dekonspirohet. Libri ka brenda kaq shumë detaje dhe kaq shumë të dhëna, sa do ta dekonspirosh ti prapë zbulon një tjetër gjë librit. Libri ka të tjetër thellësi në raport me filmin. Tani, kur njoftova që do vije në këtë emision me Gjueti Fronesh e tjera, unë kam një mik, e konsideroj në një mënyrë e konsideroj shok letrar. Nuk po them se ndajmë intimitetet, dalim e pim kafe një tjetër, po është një nga shqiprusit më të mirë në Shqipëri. Për mu është nga më absolutët. është në këtë aradhën e njerëzve Robert Schwartz të këtyre, që quhet Ilir Baçi, që është një përkthyes, ku e dion, është i manitshëm si përkthyes. Dhe fillova të grizesha me të, i thoja tani, Gjueti Fronesh nuk është se më pëlqen, do më pëlqente Loj Fronesh, nuk pëlqen ndonjë gjë tjetër. Dhe im tha, oke, je si gjithë tjerë, dhe më pa lexuar libri direkt gjen një vrejtje, në drejt kishte, në drejt. Ka pasur një diskutim shumë të madh për titullin. Siç e kam thënë, njëri nga sugjerimet më të mira ka qenë i zotit Ardian Vebiu, që në fakt ishte përbetim për një fron. Për shkak se përbetim është edhe një betim me shpirt, po në të njëjtën kohë është edhe ka dhe kuptimin e dytë që është një komplot për një fron. Megjithatë, di se puna titulli në fund të fundit është edhe pak marketing. Problemi është që kush nuk e njeh librin, përpiqet të marrë një shije nga titulli në momentin e parë. Për këtë punë u diskutuan shumë, Loj në fakt kuptimin e vet të parë në shqip të kujton diçka më fëminore. Kështu që meqense vetë fjala game, njëri nga kuptimet e saj e ka edhe gjuetia, preja që t'i zënë në dorë, ne vendosëm që në fund fare, mbas shumë diskutimesh, vendosëm që ishte Gjueti Fronesh për shkak se të ngjallë ato instiktet primare të vrasjes, ka gjakun brenda, ka garën për kush mbrin i pari. Kështu që kështu vendos titulli, për këtë arsye vendos. Sa kanë vënë rregull, ka shumë linja, bëhet fjalë për një roman goxha kompleks, po që në i farë pike këj mërzitet dhe e vret personazhin. Është gjakatar, si kështu si. Ai nuk mërzitet, në fakt, para 3 ditësh The Guardian nxori një artikull për mënyrën se si e ka revolucionarizuar George Martin po t'japin pamet e filmit. Fantazinë e pike. Po t'japin pamet filmit të thjesht për demonstru bisedën. Ja, po nuk duhet të dekonspirohet. Po se kush e lexon librin nuk do t'ja tregoj të tjerëve, do që ta zbulojnë të tjerët. Jo, po mirë, nga pamet nuk kuptohet ndonjë gjë, kjo është trailer. Një shkrimtar i famshëm anglez i fantazisë thot për George Martin që nëse Tolkien deri ka mbritur me veprën e tij Zoti i Unazave, t'japi përballjen e smirës dhe të keqes dhe gjithë detajet që e bëjnë atë një legjendë epike, George Martin ka bërë të kundërtën. Ka bërë atë që asnjëri sot nuk shkruan më dot fantazi epike në të njëjtën mënyrë si përpara, sepse pikërisht në zemrën dhe në shtratin e fantazisë epike, ai sjell dhunë, një ngjarje të errët dhe personazhe as pak historike. Për këtë arsye është një këndvështrim krejt i ndryshëm. Po ajo që më bën përshtypje, ky është shkrimtar pak i çuditshëm, domethënë si karakter, domethënë si.
Ai është njeriu që u tha fansave libri im nuk del as për Shën Valentin, as për Krishtlindje, del kur mbaron libri. Po ndërkohë ka shitur dynjan e Mbi librave 15 milion kopje në dhe gjithë presin me ankth të skajshëm librin e radhës. Fundin, sepse shkrimtari ka një farë moshe dhe gjithë kanë hallë se mos na lë për para Edhe thuhet fundit. që sa herë që fansat dyshojnë që George Martin mund të vdes para se të përfundojë librat, ai vret nga një Stark, që janë të familja të mirëve. E pra, se prapë është kjo puna librit 6 tani se janë producentët, janë... Është 6 pritet dhe 7. Pritet dhe 7. Pritet dhe 7, me 7 ka vendosur ta mbyll. Me intervistën e fundit do ta bëjmë kur unë t'jem pak më i moqëm se sa dirigenti. Pa ai maksimumi 5 vjet e ka mbajtur një libër në dorë, njëri nga librat e sagës. Kështu që dirigenti 65 vjeçësh nuk është më tepër se kaq. Nuk është. Çfarë lloj letërsie është kjo? Është Lehtësi fëmijë, është lehtësi të rritur. Absolutisht, është unë them 17 vjeç e lart, kushdo do të thoshte 18, po ky brezi tani është pak si më i përparuar. Është letërsi që i pëlqen atyre që duan politikën, letërsi që i pëlqen atyre që duan fantazinë, sidomos atyre që duan politikën. Letërsia atyre që duan intrigën, që duan të zbulojnë më tutje, dhe atyre që pëlqejnë romanet policesk. Ka dhe ca doza dashurie brenda, kështu do të pëlqej për paçka gjithë atyre që ndodhin, do të pëlqej dhe atyre që pëlqejnë romanet roz. Sa kohë Anxhela për ta përkthyer? Shumë e shkurtër, 7 muaj. 7 muaj. Shumë e shkurtër. Dhe quhet e shkurtër. Quhet e shkurtër për një 7 libër muaj si që ai. ti bëre edhe punë tjera, bëre pushime, E izoluar, praktikisht e izoluar në kohën që mund të dilja të pija një kafe, të shikoja njerëz. U bëra gati si e pa edukuar në ca momente se nuk ma besonin që unë përktheja ndërkohë. A, do mos ta marrën për test. Jo, mos ta marrën për test. Kemi pirë kafe se përkthej. Tani kur më thoi që ne e vendosëm, që vendosnim këtë titull, ne ku? Me gjithë shtëpinë votuese, me gjithë... Me diskutime me të tjerë, shtëpia votuese Morava. Morava e mori guximin që ta sillte në treg, sepse është një libër me drejta autorit të shtrenjta, voluminous. Është një letërsi. Ka një sër kostoje.